Vaj magjik kundër plakjes, sekreti i rinisë me vajin e kafes. Nëse je në kërkim të një mënyre natyrale për të luftuar plakjen dhe për të rikthyer shkëlqimin rinor lëkurës tuaj, atëherë vaji i kafes është një nga sekretet më të mira të bukurisë. Ky vaj i mrekullueshëm, i pasur me antioksidant dhe veti rigjeneruese, mund të ndihmojë në minimizimin e rrudhave, linjave të holla dhe njollave të errta. Me përdorim të rregullt, ai mund të përmirësojë elasticitetin e lëkurës, duke i dhënë asaj një pamje të freskët dhe të shëndetshme. Në këtë mënyrë, ju nuk keni nevojë për trajtime të shtrenjta dhe ndërhyrje estetike. Pse vaji i kafes është kaq efektiv kundër plakjes? 1. Është i pasur me antioksidant të fuqishëm. Kafja është e mbushur me antioksidantë si polifenolet dhe kafeina, të cilët luftojnë radikalet e lira, që janë një nga shkaktarët kryesor të plakjes së lëkurës. Këta përbërës ndihmojnë në ruajtjen e një lëkure të re dhe të shëndetshme. 2. Stimulon prodhimin e kolagjenit. Kafeina në vajin e kafes ndihmon në rritjen e prodhimit të kolagjenit, i cili është thelbësor për elasticitetin dhe forcën e lëkurës. Me kalimin e kohës, lëkura bëhet më e të ndosur dhe më e lëmuar. 3. Përmirëson qarkullimin e gjakut. Kur aplikohet në mënyrë të rregullt, vaji i kafes rrit qarkullimin e gjakut në lëkurë, duke reduktuar entjen dhe e bën fytyrën të duket më e gjallë dhe më e freskët. Pas përdorimit, ajo ka një shkëlqim natyral. 4. Zbut linjat e holla dhe njollat e errta. Përmbajtja e lartë e vitaminës E dhe acideve yndyrore ndihmon në rigjenerimin e qelizave të lëkurës. Kështu minimizohen lëvizjet e holla, duke ndihmuar në zbardhjen e njollave të errta me përdorimin e vazhdueshëm të këtij vaji. Si të përgatisni vajin e kafes në shtëpi? Përbërësi: gjysmë filxhan llumë kafeje, preferohet organike e freskët ose e përdorur, dhe 3 çerek filxhani vaj, mund të jetë vaj ulliri ose vaj bajamesh. Fillimisht shtim vajin përkatësisht dhe kafe në 2 filxhan. Më pas i përzijem në një kavanos dhe i tundim. Këtë përzierje e vendosim pranë një ditare me diell për 1 ose 2 javë. Çdo ditë tundeni kavanosin për të siguruar që kafja të lëshojë plotësisht përbërësit e saj të domosdoshëm. Filtrojeni vajin pas 2 javësh. Kullojeni përzierjen duke përdorur një nap ose një sy të hollë për të ndarë llumin e kafes nga vaji. Ruajtja e vajit: hidheni vajin e kulluar në një enë të pastër dhe hermetike. Ruajini në një vend të freskët ose të errët. Vaji mund të përdoret deri në 6 muaj. Si të përdorni vajin e kafes për një efekt maksimal? Aplikojeni në një lëkurë të pastër. Pas pastrimit të fytyrës, vendosni disa pika vaj kafeje në lëkurë, duke fokusuar në zonat me rrudha ose njollat e errta. Masazhoni butësisht. Përdorni lëvizje të lehta rrethore për të ndihmuar lëkurën të përthithë më mirë vajin dhe për të stimuluar qarkullimin e gjakut. Lëreni gjatë natës. Për rezultate më të mira, përdorni vajin para gjumit dhe lëreni të veprojë gjatë natës. Në mëngjes, lëkura juaj do të ndihet më e butë dhe më e hidratuar. Përdorni rregullisht. Për rezultate të dukshme, aplikojeni vajin 3 deri në 4 herë në javë. Me kalimin e kohës, do të vini re një përmirësim të dukshëm në elasticitetin dhe shkëlqimin e lëkurës tuaj. Nëse dëshironi një alternativë natyrale dhe efektive për kujdesin e lëkurës, vaji i kafes është zgjidhja perfekte. Me të vërtetë, vetitë e tij antiplakje mund të ndihmojnë në rigjenerimin e qelizave të lëkurës, reduktimin e rrudhave dhe mbajtjen e një lëkure të freskët. Filloni ta përdorni sot dhe shijoni lëkurën tuaj të shëndetshme dhe një rrezatim të natyrshëm.
Nuk ka një kosto të madhe, pak vaj ulliri dhe llumin i kafes të cilin na tepron kur ne përdorim kafe. Kafeja është një nga pijet më të përdorura nga shqiptarët, kështu që nuk ka shtëpi që mos ta ketë kafen dhe vajin e ullirit. Kosto minimale, rezultate maksimale. Të nderuar miq, nëse ju pëlqeu kjo video, mund t'i bëni like dhe share. Faleminderit për kohën tuaj dhe mos harroni të abononi në kanalin ton.